Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe është obligim që duhet të zbatohet, kështu është shprehur sot i dërguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar lidhur me takimin e dieshëm Kurti Vučić. Kjo kërkesë paraqitet në marrëveshjen e Brukselit. Ka pritje që do të formohet, pozicioni ju është që të formohet në një mënyrë që përbën fitore për të dyja palët, ka thënë Escobar gjatë një bashkëbisedimi sot me gazetarë, ndërka që pyetur nëse Kosova ka fate për formim të asociacionit, a ju shpre se pyetja është sa shpejt do të formohet. Besoj që me këtë marrëveshje bazë, Kosova ka kuptuar që duhet ta formoj asociacionin. Nuk duhet të vendosa fate kohore, mirë po duhet të them se diskutimi duhet të nisë me njëherë, ka deklaruar Escobar.